Shqiptaria Unike artistes Lume Bloshmi e ndar nga jeta një vit më parë për shkak të COVID-19 do të jetë përfaqësuese e Shqipërisë në Bienalen e Venecias, në titullin Lume Bloshmi nga e para. Veprat e artistes që shënjoi dallim të thellë në artin shqiptar pas 90-s u sol në vëmendje në një bashkëbisedim mes kuratorësh e kritikësh. Një rrugtim për të njohur një artiste, për të njohur edhe nëpërmjet saj dhe rrugtimin e një pjese të mirë të artit shqiptar. Një rrugtim sado edhe i vështirë, edhe i dhimbshëm dhe mbi të gjitha ende i veshur me mistere. Pra Lumja është nga ato artiste që nuk ndalet, pra këtë lloj buzëqeshje, humori ose do thosha çështje seksuale që e zbulon në tiganin e saj, e mendon dhe më gjatë për ta kthyer në fotografi dhe për fotografia pastaj bëhet performancë e kësaj vepre. Të vendosje Kamasutrë në një tavolinë të tillë bashkëbisedimi ka qenë vërtet një tabu. Pavioni shqiptar është komisionuar nga Ministria e Kulturës, ndërsa ata që e ka njohur Lume Bloshmin karrierën dhe karakterin e saj, përshkruan esurinë artistike të gruas fenomen që sfidoi pamundësitë fizike të shënjuara nga një sëmundje fëmirie, e gjithsaq pushtetet që i kishin shtypur liritë. Ishte një mangësi e mbledhur deri në 1990 gjatë gjithë jetës së Lumes, që ajo tashti kërkonte ta nxirrte. Lumja kishte bërë kompromise në jetën e saj, kishte bërë shpeshherë, ishte detyruar t'i bënte. Vetëm në krijimtari ajo nuk bëri kur kompromise. Po që kjo në rinte një platformë që është pushteti natyrës dhe pushteti kulturës. Ashtu si që teoria i vë bashkë, mishëron një lloj profecie artistike të Lumes. Bloshmi krijoi para dhe pas 90-s me dëshirën për të kapur kohën e humbur dhe duke qenë gjithnjë, jo vetëm gruaja ndryshe, por gruaja e lirë, që fal lirisë dhe artit shqiptar vepra të munguara. Kontroverse dhe kryeneçe e paturpësisht e lirë, vepra e saj i kaloi limitet shqiptare, çlirimin seksual, konceptin e turpit duke lënë pas një trashëgimi të veçantë.